Ata i shikonë për lulishte apo në rrugë. Në lushnjë shumë njerëz me probleme të shëndetit mendor që arkullojnë vetëm, jashtë kontrollit familjar dhe atij institucional. I frikshëm është fakti që me rritjen e temperaturave është shtuar dhe numri i tyre. Ta ndihmoj shteti, ta ndihmoj ata psikologët që janë ata. Ati ja ka marrë mend trendia dhe s'kemi që t'i bëjmë. Janë rreth 1000 të sëmur mendor në lushnjë të regjistruar në statistikat spitalore. Psikiatrit thonë se sistemi nervor rëndohet për këtë kategori personash, ku temperaturat shkojnë deri në 40 gradë Celsius. Ata duhen mbajtur pranë familjes, kurse shtrimi i tyre në spital në shumë raste nuk rekomandohet nga mjekët, pasi mund të rëndohet nga prezenca e pacientëve të tjerë. Përsa i përket të smurve me smundje mendore, e mira është që në këtë periudhë të qëndrojnë brenda në shtëpi, sepse temperatura është më e ulët. Është e mira që familjarët t'i shoqërojnë këta, nëse do të dalin në orët e mbasdites ose në orët e para të mëngjesit ku është më freskët, ndërsa në orët ku temperatura është më e lartë, këta duhet të qëndrojnë brenda në shtëpi. Mjekët e rendisin stresin si shkaktarin kryesor të krijuar nga problemet familjare. Brenda një dite paraqiten mbi 30 persona me probleme të shëndetit mendor për vizita në një qendër mjekësore, pa llogaritur qendrat e tjera të ngritura në të gjithë njësinë administrative të lushnjës.